Reshjet e shiut në qarkun e Elbasanit kanë vijuar që prej ditës së djeshme, ndërsa deri më tani nuk janë raportuar problematika. Sipas institucioneve vendore, ditën e djeshme kanë rënë 30 mm shi dhe në orët e para të mëngjesit të sotëm ka patur 13 mm shi. Akset rrugore nacionale e rurale janë të gjitha të hapura. Ka patur prani inertesh në sasi të vogël në aksin rrugore Elbasan-Gjinar dhe Gram-Shmoglic, të cilat janë pastruar nga firmat kontraktuese. Në një nivel jo shumë të lartë janë prurjet në porrejt e qarkut dhe në lumin Shkumbin dhe Devoll. Përsa i përket bashkisë së Elbasanit, shtabi emergjencave me nukrye krye bashkiaku Gledja Latja kanë qënë dhe vjojnë të jenë në gatishmëri. Latja pohon se janë marrë të gjitha masat paraprake, ndërsa situata është në monitorim të vazhdueshëm nga të gjitha strukturat. Ndodhemi në projnë e Zaranikës, në qytetin e Elbasanit, ku e kemi mbajtur në kontrol vazhdueshëm, për shkak edhe të njoftimeve që ka për shërbimet meteorologjike, sidomos për shtimin e rreshjeve gjatë periudhës mbasdites dhe të natës, por edhe të paraditës sot. Deri tani situata paraqitet e qëndrueshme, nuk ka pasur problematika, por përgatitemi për orët e natës, ku pritet edhe të kemi rreshje shiu pak më të gëndura. Paraprakisht bashkia e Elbasanit me ndërmarrjen e punëve publike ka marrë masat për mbajtur kontroll gjatë gjithë këtij muaji, kemi bërë një sër pastrimesh të një sër rrejve, sidomos atyre malor, po edhe atyre që shtrihen në zonat fushore. Duke filluar tek Posakava, tek Manasderja, tek të gjithë prrejt në njësitë administrative të cilat derdhen pranë lumit Shkumbin. Ndër të tjera, Latja ka bërë me dije se ndërmarrja e shërbimeve publike ka pastruar të gjithë prrejt e njësive administrative, përfshirë edhe atë të Zaranikës dhe Manasderës në qytet, të cilat derdhen në lumin Shkumbin, me qëllim shmangjen e daljes së ujit jashtë shtratit. Furnizimi me energji elektrike është i plot me përjashtim të dy fibrave në bashkinë Belsh, një fidri në njësinë administrative Tregan të bashkisë Elbasan dhe një fider në Klos të bashkisë së Cërikut. Strukturat e emergjencave civile të bashkive janë në monitorim të vazhdueshëm të situatës.